Në 19 dhjetor të 2019-ës, hapëm garën ndërkombëtare për ndërtimin dhe operimin e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës. Më pas, ngjarjet rrodhën ashtu siç ne nuk do deshim. Pandemia, mbyllja jo vetëm e Shqipërisë, por e gjithë botës. Dhe për më tepër, aviacioni civil, fusha më e goditur nga kjo pandemi. Na bën që të merrnim një vendim në ato momente të duhurin. Blokuam këtë proces e ngrim për ta rihapur në një moment të dytë, atëre kur investitorët ndërkombëtar do të kishin interes për të futur në garë. Ndoshta, për një moment të dytë, kur edhe institucionet financiare do kishin mundësi që të mbështesin këtë projekt kaq të rëndësishëm dhe ambicioz, jo vetëm për Shqipërinë, padyshim, por për të gjithë rajonin, një shkallë më lartë në aviacionin civil. Tashmë ka ardhur koha që të rihapet kjo garë. Pas kërkesave të shumta që kemi pasur nga investitorët, kemi vendosur që duke filluar nga 23 nëntori, të hapim garën ndërkombëtare për ndërtimin dhe operimin aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, i cili do të qëndrojë hapur edhe për 30 ditë, pra deri në 23 dhjetor të këtij viti. Më pas, ne do të marrim kohën e duhur, atë të vendosur në ligj prej 2 javësh, për të vlerësuar ofertat që do të kenë arritur deri në datën 23 dhjetor. Në mes të muajit janar, ne, stafet tona dhe ekspertët, sigurisht dhe konsulentët që na kanë mbështetur në gjithë këtë proces, do kenë mundësi që të nxjerrin një fitues. Shpresojmë një konsorcium ndërkombëtar i cili të jetë i denjë për ndërtimin e aeroportit shqiptarëve. Unë shpresoj që ky lajm të jetë i mirë jo vetëm për qytetarët e Vlorës. Ky lajm është i mirë dhe i rëndësishëm për qytetarët e gjithë Shqipërisë dhe për shqiptarët kudo që ndodhen në botë. Uroj që ju dhe familjet tuaja të keni shëndet të plot dhe gjithçka të shkojë mirë.